Kjo lodër është e rrezikshme. Edhe ky material që njihet si plastilina slime e me të cilin luajnë fëmijët është i dëmshëm për ta. Prandaj që të dyja këto janë pjesë 12 llojeve të lodrave që janë konfiskuar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Tani kjo sasi e marrë nga tregjet e Kosovës, po qëndron në depon e Ministrisë pas rezultateve negative që dolën nga analizat përfundimtare të bëra nga laboratori SGS në Holandë. Shumica prej tyre kanë rezultuar negative në vetit fizike e mekanike, derisa dy nga to jo të standardeve për nga përmbajtja kimike. Mbi 80% kanë dalë që janë të rrezikshme për përdorim dhe janë jo konform dhe mahon të ligjeve aktuale. Tani lodra që hynë në kufi po kontrolohen nga inspektorati i MTI-së. Por ministri këtij dikasteri qeveritar Bajram Hasani po thotë se së shpejti do të dërgojnë vendimin e ekzekutiv që masa e kontrollit në kufi të plotësohet e këtë punë ta kryejë dogana. Çdo mall që hyn në Kosovë duhet të jetë i akredituar apo do të ketë test raportin nga një laborator i akredituar në Evropë. Aktualisht në importimin e lodrave nga dogana kërkohet vetëm vërtetimi i konformitetit. Por Hasani thot se MTI do të angazhohet të marrë mostra edhe nga produkte të tjera. Si për shembull plastika ndryshme të cilës shiten për shembull gota ose pijata ose i dini dhe thot ka shumë që ndoshta çmimi vetë çmimi tregon që mund të jenë jo kualitet. Ndoshta ne do të veprojmë të marrim mostra edhe sa i përket produkteve të tjera. Këtë vit Kosova ka importuar afro 2 milion kilogram lodra në vlerë prej afro 8 milion e gjysma euro. Prej tyre nga Kina janë importuar më së shumti.